më e bukura dhe më e mira në botë. Nëna. Ebu Hamza, që shoqëron të Ebu Urejrën, tregon se kur ky erdhi në shtëpinë e tij, foli me zë të lartë dhe me një ton që shprehte vetëm dashuri, mirënjohje, mallëngjim dhe kënaqësi. Me këtë ton zëri, i dha selam nënës së tij, duke thënë: O nëna ime, të më shiroft krijuesi i madhëruar, që më edukove dhe u kujdese për mua kur isha i vogël. Ndërsa nëna ja ktheu: O biri im, sunduesi plot fuqishëm të shpërbleft me mirësi, e qofti kënaqur me ty, ashtu siç jam e kënaqur unë që më respektove në pleqëri. Nga ky tregim i shkurtër dhe nga kjo përshëndetje, kuptojmë qartë se me të vërtetë vetëm diçka është më e bukura dhe më e mira në botë. Ajo është nëna. Nëna bën çdo gjë për fëmijët e saj, ndërkohë që sado që përpiqet një fëmijë, nuk arrin të bëjë atë çfarë nëna bën për të. Prandaj, edhe sikur të kemi mundësi të sillemi rreth e rrotull botës me dëshirën për të takuar njeriu që sakrifikon më shumë dhe me kënaqësi e ndërgjegje për ne, nuk do të mund ta gjejmë këtë njeri ideal përpos nënës, sepse ajo është i vetmi njeri që na fal dashuri pa pasur kur far interesi.